Takimi dyor në Kryeministri me Ramën zbardhen porositë e ambasadores Yuri Kim. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim ka takuar ditën e sotme për 2 orë Kryeministrin Edi Rama. Burimet diplomatike nga ambasadat amerikane bëjnë me dije se në takimin 2 orësh të Kryeministrit Edi Rama dhe Yuri Kim u diskutua për marrëveshjen e 5 qershorit në Këshillin Politik. Zyra përshtypje e ambasadës amerikane ka bërë me dije se Kim dhe Kryeministri diskutuan një gamë të gjerë çështjesh, përfshir këtu dhe pritshmëritë para të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në lidhje me marrëveshjen e 5 qershorit në tryezën e Këshillit Politik. Tem diskutimi nuk ka qenë vetëm marrëveshja 5 qershori dhe reforma zgjedhore, por edhe çështje të tjera, të cilat nuk bëhen ende të ditura. Më herët ambasadorja Yuri Kim ka bërë apel që të votohet marrëveshja 5 qershorit, ashtu siç është edhe dakordsuar.